Enver Basha, I njohur për policinë si njeriu që ndihmoi të bllokonte Kostandin Xhuvanin, plagosur dy net më parë pas një përplasjeje fizike me dy persona të arrestuar tashmë, braktisi ambientet e Spitalit të Traumës, ku ndodhej për mjekim. A një report zbulon pamje të regjistrit të Spitalit të Traumës në të cilin është shënuar edhe ora e ardhjes së Bashës në spital, apo edhe ora e largimit të tij nga spitali. Sipas regjistrit në Spitalin Ushtarak, Basha mbërriti në orën 16:00. Aty dhe mjekët konstatuan se I kishte një plak të rënd në hund. Menjëherë pas I mbërriti në spital, Basha I nënshtrua ekzaminimeve mjekësore si dhe analizat komplet të gjakut, një analizë urine, një eko abdominale apo eko barku, si edhe një grafi për hundën. Mjekët thonë për një report se menjëherë pas kësaj, pacienti është nënshtruar një ndërhyrje të vogël në hund me disa qepje dhe pa përdorur anestezi. Pas kësaj ndërhyrje, mësohet se I është pyetur aty nga policia dhe më pas është sistemuar në një nga dhomat e urgjencës së Spitalit të Traumës. Pas ndihmës së dhënë nga mjekët, ai ka braktisur në mënyrë të papritur ambientet ku qëndronte, duke u larguar nga spitali pa u vënë re nga asnjëri. Në regjistër shkruhet se ai është larguar nga Spitali I Traumës pa lejen e mjekut.